Mirë mëngjesit, Çuna Goca. Sot do të tregoj gjithë ditën time se çfarë do bëj. Jam gëtu që në mëngjes tani. Normalisht do të filloj të bëj çka të punë. Tani sa ikën kalamaj në shkollë. Edhe kam vënë sa fasule për drekë dhe për dark. Se do ikën në punë mas dite. Edhe ti kenë kalamaj dhe burrë ti kenë edhe për dark, që kur të vi unë mos me ndoj dale qa kanë ngrën, qa s'kanë ngrën. I kanë të gatshme. Tani do bëjmë qik punë, do bëjmë qik punë të bashku, se normal që dhe në tjetër në aman. Do bëjmë qik punë të bashku, pasaj do ikim në punë. Në pasaj do vim nga puna, e da ha pasur dhe të lem gjumë. Do të tregoj gjithë ditën time. Gjithë ditën time, që do bëjmë sot. Unë fasulet i zi gjithmonë me tenxhere presioni. Me thënë të drejtën, kam përzvajtur një ditë në Ravena të Espi, të Kazanova, ati e është një... Kazanova është kjo gjerë që ka gjera për shpia, për pëmë, për... Qa s'ka ati e, loj, loj gjerë. Edhe do marrë një tenxhere me presion tjetër, sepse kjo këtu më shprishu. Po gjithë se si, do a rekomandoja që ti bëni ushqime, si fasulet, si mishin, si gjelën, të gjere presioni. Unë me të gjere në presioni kam shtuar, sinqerisht. Jo për gjerë, një që hargju në pagas, se nuk e diskutoj fare të gjerë, në bobo, se shqipni që rëmuje kam unë aty. Unë hiq gjera unë, vin nga jashtë ta, mere plasa aty. Vin, dera ja ku është dera, ty hapin dera, tak, ven e plasin dera të aty. Ma hoqën kapashkën. Për shqipësua ke kapashkën. Po ju thoja, mi që redukton gazin, se të të fare, por e bërnë edhe më të shishme, sepse me të njëre normali do t'i hedhë po e zonë fasuleve, do t'i hedhësh 4 herë ujë që të zinë ato, kurse me të njëre presioni, 2 herë do t'i hedhësh ujë. Am bushë dhe dhe bërët ajo, në zirë me avullin e vetë. Kam edhe një mesaj tjetër për të gjitha ato që më komentojnë edhe më thonë, jo po gjela nuk bëhet kështu, jo po gjela nuk bëhet ashtu, jo po ta dhe kostit kjo, jo po lazanja kështu. Tani, unë nuk është se kam hedhë aty video dhe them që unë jam një guzhinjere profesioniste dhe ju i bëni kështu si them unë edhe pik. Unë bëj video normale në shpinë time, që gatuj unë atë ditë, si e ha unë, edhe kaq. Tani, qofë se ju doni të gatuni të provoni, si e ha unë, e provoni. Qofë se nuk doni, vazhdoni, bëni si doni ju. Unë nuk po ju them, bani kështu si dua unë edhe pikë, se thash, nuk kam dalë aty me bë video guzhë njerë. Se unë nuk është se hedh video vetë gëtimi, unë hedh video dhe kur lyem, hedh video dhe kur dalë gjirë, kur bëj shopping, unë hedh jetën time të përditshme. Shumë njerës kjo gjë u pëlqen, qa bëj unë, në video dhe mija. Se janë sa pasaj sa kokra që nuk e pëlqen, kur nuk u pëlqen, mos e shifni, është shumë e thjesht, unë nuk të të roj asmi që të shofi video dhe mija, apo nuk të të roj asmi që të pëlqej atë që bëj unë. Nuk të të roj asmi, ju bëni si doni, unë bëj si dua. Kaq, edhe kaq, tha aja ti dhe TikTok-u. Tani do bëj do pinjë një cappuccino unë, me qumësht, të hadhe një 2-3 biskota, edhe pasaj ti futën punëve që të marrë që ke energji. Cappuccino në Çuna Goca. Bëj shumë të mirë. Unë nuk e pi kafen. Iku këtë telefoni im, po rrim më dërman që ndro këtu. E kam përësirë atë ring lightin, do në vikë të ditë besoj. Po thoja, cappuccino unë marrë këtë të kona, di se unë nuk pi kafe. Edhe kjo është pa kafe, është pa kafein brenda. Ka thjesht qumë është kremato, qumë është plurë, ka qumshet e ndryshme edhe kakao. Të tani unë e bëj me qumë, marrë që qumshet përgërife. Atere të trepe që kapuqinën, të brenda ka këto kjo. Jepën një luksi kjo me kapuqinën, këtu tek. Kjo. Ka dhe kakao brenda, po të se kam hapo, kumë të kam një kjetë të të hapo. Ja. O, sa e mirë. Po profesioniste cappuccino është jam unë. Ja bërë profesioniste cappuccino, së përsi që në ata profesioniste kafeve. Ka dhe pak. Qumësht.
Așa, dhe marim qik bisko dhe ham qik cappuccino me biskota. Sa e mirë është këtë cappuccino. Po këshilloj të aprovoni një këtë cappuccino. Më ka nga në reu si biskota dhe mija e ki ka me fruta thata. Më dandëm tani të fillojmë nga puna. Cumetit ca boveti, vezi pe Lila. Aveți tot ce sunt că de bota, cu să chemă loșca. Bet, pun pa muzic? Yo! Zid! Ja të tregoja pak të përgjama që përdor unë. Kjo e ka e mërkuazare, kësa e remi që vinë. Kësa e përdor dhe për banjën unë, kësa e përdor atë dhe për të larë... Që të të sobën. Për shumë e kjo. Më përqenë. Ka bërë shumë e kjo të shkolla dhe më përqenë më përqenë aty të kjo... Kumbaj unë godat e... Se që shita. Cu te avea un zanit, avea nici tu. Și zic cu te avea. Și mai să te vizeri, va să vizeri. Mai să fie. Cu te avea să fie un zanit. Mai bine. Mai bine, te tu. O să fie drăguț, avea zanit. Să te va face, să ce apăra la linke, de mai dacă-ți vrea nadă. E. Ta bine, lui Gerno. Do me thënë këtë loj marke, jo pikërisht të, se kjo është beç për gjama. E që një të zhurmë në këshu, jo është zhurmë a fasullive, kjo për... Tani do t'i me duke se do t'i beç i qepën, se... Avash, po mbete ora, ora 11 e në qerek, 11 e në zetë, unë ora 1 do iki. Kam lara koma, do laj e dërguloj dhe dhomën tima atje, karam bomba ndej, mos e pyrë na. Sa gjeti. U lodha. Dhe të logarisën që vetë shkam shi dhe në jam duke marë plura. Kam për të larë. Dhe bëjt që qepën fasuleve të njësë o bëm fasule gati për qepën. Edhe do laj edhe Unë se kam vënë akoma tapetin, por këto ditë ka filluar dhe bëj një qikë fëtote dhe do filloj të dhe. Thamë se do filloj të dhe. Tapetin këtu do me thamë. Se është bërë freskët, nuk e di ju i keni vënë tapetet, unë që më behar që e kam lara, kam aty të më bështio dhe akomo se kam vënë, se shkelin me, kam të gjardinë në këtu për jashta, unë të tregoj. Ta dalë nga shpia, unë kam këtë gjardinë në këtu për jashta, edhe tani janë duke rënë gjethet, edhe çdo gjethe që vije aty, shiko se është bërë të gjethe aty, e tha burin do t'i pastroj, se ka pastroj akomo. Kjo është tavolina që ham në behar. E kam lënë këtë mbusha manu se mbien tjetër bletë re. Kam lënë që mos pishit. Kjo sole do hedh poshtë fare, po ç'ti bën asaj. Shikoni gjethet këtu tani. Tak. Vin komplet brenda në shtëpi. Në behar është super këtu, edhe drita dyert hapur, se deri në lë hapur. Çka ke ata hapur që tani marrë që ka ajo shtëpia.
Edhe futetari është super fare, po tani në dimër është shumë ftoht. Se siç e pat shikoni gjithë muret. Zia e vu të re, por muret këtu janë shumë të larta. Nuk futet fare dielli, a veç atje lart e pemës futet dielli, por është zim fare diell. Shikoni, do të tregoj pak fasule, domethënë. Shiko. Me dy të zgjera janë në zier gati. Tani do t'i bëj çik qepa në këtyre. Më ka mbaruar mishi i martë e mira, mishi viçit, a i Shqipëri se kam fjallën, se këtë këtu nuk e përdorun. Edhe mirë zogu, se jetë në hene një kockë në një këtyre fasuleve. Jam kuriozë si do më dalin sot pa mish. Kam akoma pak domate, po duke më hiqë. Këtë që më ka bërë Nado, jo, këtë që nga speca. Lugarisni ka bërë që vjetë ajo këto. Jo si vjetë, jo, që vjetë. Edhe të u asiguroj që shijen e kanë si kur i ke këpudo sot. Si vjetë nuk bërja jo, se nuk gjeta unë domate. Domate, ta vetë që këpusa më mundzi. Nuk gjeta domate unë si vjetë. Po ku janë? A, shif, shif, më pas ka ngellë shumë pak mua. A, ja, që ka kjo pak, kjo pak këtu. Këtu janë speca. Mele të shumë. Dhe të janë speca këtu. Po, këtu janë speca. Më të të mirë. Kjo këtu, ishë omës të janë speca. Veç kjo më ka ngellë. Me domate, s'ka më. S'ka më domate. Domate janë tomë? Po, domate janë. E përshëndesim Nadon, se na shikon gjithmonë. Edhe i themi Nado, domatet e tua, që si vjetë nuk nga bëre Nado. Nado, si vjetë nuk nga bëre domate, si vjetë e bëqë për keqe. Du të mirik me marë qepën unë. Tani i qepën unë, kam një magazin të vogël këtej nga jashtë këtu të gjerdinu. E shkën e gjerdinu këta? Kam këtë magazinu këtu. Tu ne bëm, kam dy lavatriqet, se nuk ka të banja, nuk ka vëm për lavatriqet, se do preferuar në fakta kisha atje. Në një anë edhe jo, me thënë drejtën, sepse thonë që lavatriqet brenda në banjë nuk është gjë e mirë, prishet. Edhe këtu kam edhe këtë tjetërën, kam vëm qepët, rëmuja, mos në e vinë njëre se janë të qunave, të punës. Po pse kam thyer këto me dy përbjet, po hajmë. Patatet, këto qepet që mlodha unë atëherë, kanë mbir këto, nuk e di çfarë të bëj. Nuk e di çfarë të bëj këtyre qepëve që kam mbledhur atje, me të drejtën. Tani unë do marr vetëm një kokër qep, çfarë ta marr? Kuqe. Kanë më kanë mbir qepët më valla, nuk di çfarë të bëj. Marr vetëm një qep. Një qep do marr. Shë rëmuja është këtu, po kjo nuk është zona ime. Tu është një rëmuja e pa parë, por unë nuk kam thënë qunave, dhe më thënë burit tim dhe kunati. Kjo është zona juaj, mbani ju, e sistemoni ju. Shpia është e ime, rrugulloj unë brenda, po kjo rëmuja këtu, më s'kam të t'i bëj. Kanë gjitha veglat e punës, dreqë... Ky për shumë dhe shalli im. Që kërkon këtu, ky një zot e di. Do t'a lajmë tani, normale, diskutohet. Ta gjenë këtu. Doja të bëja dhe një lavatriqe, të laja dhe një lavatriqe, por nuk e dija do m'dali koha apo jo. Ose po e vë maksimumit i thëmburit të ndjeri pas ta e. Në duke që ka marrë që të vogël të qepo në? Ja ta shof një. Shiko sa bukur duke të këtu. Mrapa. No, në fare. Super lëvë. Ati është bicikle My Beaches, që është atje lartë. Plerat, se duhet me ndane plerat, se këto pun kemi ne. Ma një kartonun, dhe vetë ajete kartoni. Ha një gjë, një mbëlsir, me një plastike, dhe vetë ajete plastike. Në anëzir një jetën, më va, duhet me nda. Sa bukur. Mbaruam që mbaruam, ande nga guzhina, tani të fillim, shikoni këto? Shikoni se shbër? Shikoni se shbër? O mio dios, taj, o zoti madh, o zoti madh. Ti putim qik punës edhe pak dhe një orë pun, o bo bo, logarit e një orë pun shpi unë, pasi dhe ikit e dërri dhe një 7 orë ati në kam. Ne femrat nuk pushim fare të shkretat. Shkretat ne.
I kam lënë telefonin të dritare se duket mirë, duket pastër, këtu më thënë është dritë. Du të dhëma ime është shumë rësirë. Tani jam duke vënë një lavatreqe edhe me qënë se piva kapuçinon buk nuk po më hat edhe do ikë do vishëm edhe do ikë se më vajtë ora 12:30 kësho ja pra kjo ishte mëgjezi imi dashur shife sa i bukur mëgjezi edhe gjithë mas ditë e njemi në kam edhe kaqë. Jam duke larë dhe qitë të dy enë që bëra qepën e fasuljeve që dhe të larë dhe këto që kur të vim as dite mos të kemë më pisë e duha të gjikë shu kur të vje mas dite, ndarkët arroba dalë nërë të jetë e gjusët së dalë shpetun që nga do të aset herët e tjera kam dalë nërën 9:30, nërën 10, ose 10:30. Ose sot, po të lej më shpejt, e dë mbaroj më shpejt. Ja pra dhe këtu mbarova më këto. Pra një, do t'i fikë fasullet. Në nga ati fasullet, në nërën. T'i fikë fasullet, do i këtë do vishëm. Dzidh shpia për zotin. Zidzë lonja natën, më verbove ditën, u largove, o sa më lëndove. Edhe kripa shumë super, edhe i fikim, jam bërë shumë të mira. I kam hedhur dado star, edhe jam bërë qatë të hash e qatë të lash. O vesha unë tane. Kap që këmirë këto flokët. Të marrë në një gjë për të ngranë. Në fakt e kam futur një cracker. Do marrë dhe një patetin. Po do marrë dhe një patetin. Tile fare lëshuar flokët që të marrën pak ajer. Kam për të bërë thojnë të këto dit. O mos. Shiko u hoqë kjo. Mos. Kur ta bëj herë tjetër video në thojnjëve. Video e thojë, kur ti bëj thojë, do t'a bëj video, po pa t'ako. Si t'i t'mon. Ma një patetin, tu, kjo është kjo dispensa i me patetina dhe mbëllësirave. Rafikim që të drita të pese. Jo përgje, po. Kjo patetina me limon më përqen shumë, më shumë e mirë. Tani nuk për e vesh të bluzën, se nuk është aqë thot. Për e bëra gati gjithë kërë, kam bëra gati. Mora dhe një këshu si kjo për të mbranë. Të patetinën edhe kaqë. Ujnë e bleja ti, se s'kam ujtë të vogër. Më duke vetja si bufe me flok lëshuar, mua, kur në të vërtet më shkojnë shumë. Por më duke vetja si guguleshe. Po bje telefoni që i që, e kisha vën këtu të kjo henve. Tani do ikim, tani do në unë,
Do shkoj te makina, do tregoj çito pjesën e lagjes këtu, se sa kam treguar ndonjëherë. Duke lëvizur, di që tronditet një çik telefoni, ja makina ime është aty në fund e kalon burrit e X-i. Që të ham në një gjobje për gjë. Aha, e kalon aty se nuk e di se ç'do bëjnë, do bëjnë një rregullim në një gjë, shikoj pas kanë vënë këto. Këto gjëra të për mos parkuar makinën. Ha mo hesti. Më në fund do rregullohet makina ime. Se mi ishte prishur dera, nuk hapej dera ime, do më thënë asë nga brenda, asë nga jashtë. Ishe këpu doreza, këtë në qatë, drejgjën ishe këpu. Edhe kam dhe një muaj, mos më thëmë më shumë një muaj gjysë o makinën. Kam ngarë makinën e kunatit, se është shikë më e letë. Se sa makinë e burit, asë një se kam marë. Edhe këshumë. Rrugullua dhe makina. Ime. Kam qefë, kam shumë qefë. O, oh, sa gjëra kam qefën, shikoj ku më vegla do të mbrap. Do të më hedh poshtë ai dhe akoma s'e ka hedh. Edhe derën si e ka hequr ai boti. Kam shumë qef të blej një makinë tjetër. Po siç e thash, shumë gjëra kam qefën. Kam qef makinën, kam qef shtëpinë, shumë gjëra kam qefën. Tani do të më zgjidh kush është prioritaria. Prioritaria tani në momentin është shtëpia, diskutohet se makina sado sado. Prap, ka të rota, i ka edhe jetën. Ane, të shi. Qa ka këtë që bëm për? Kontrola luqe, thot kjo. Kontrola drita, thot. A, shtë dhe. Pa makinë, që nga goca, nuk... është si me pas diplom këtu, po s'pa dhe makinë, s'ke diplom. Sepse makina të shonë të puna, puna nuk të vinë të shpia. Të regjë për gjaka me vëmendje, bëga një zhurëm tërë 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 qudis me kjo makina ime. Se që drejkin e ka, nuk e dita me sa. Sotë e minë që këtu duke më rafim që të habet dera. Fabrika. Shikoni çik se sa mushmolla kanë ardhur. Wow, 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 wow. Gjithë mushmolla këto. Kaki, kaki, çe i thoni ju? Ja pra, këtu do punoj unë sot. Me kumbulla, këtu do punoj sot, kjo është sa do punoj. Ok. Tani kam 3 minuta pauzë. Oni e të suna gota. A, bo, bo. Si ka gjithë me këtë sot, mua. Si mbu një argoja. Po ha një këshu një... Një gjë, një mbëllësirë shu. Tani kemi pauzë dhe 20 minuta. Unë do ha këtë të gjithë në të tuja. Hej, zhra goca. Zaftoti. Besoj se duket avulli. Tani sa po dola, unë sa po mbarova. Ora është diku te 9 pa një çerek. Edhe kaq. Tani do ikim në shtëpi. Jam shumë kurioze të shoh se si do jetë shpaja ime sot. Kjo është gjendja e divanit tim të dashur pas kthimit tim nga puna. Tani një sekond. Tani do anë gjik bukun me fasule, pa ingrojnë qik fasulet e mija aty. Dhe do t'i futem punë dhe t'bëj prapë, ja, kjo është jeta ime. Nga mëgjezi dhe i darkë, punë, shpi, punë, punë, punë prapë shpi. Dhe e sa të flëngjur. Qa ke, moj mamë, që bënë në kotë? E të shtriu. Si
ke drejtën Sole. E mbaruam edhe ditën për sot. Ne do vëmë Sole në gjumë. Edhe shtrihemi edhe ne. Natën e mirë.